Për hapje së mundis të tuberkulozit në qarkun e Shkodrës, paraqitet mjaft shqetësuese pasi vetëm në një vit rreth 40 persona preken nga kjo sëmundje. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga shefi i repartit të pneumonisë, Nadire Suma, në kuadër të ditës botërore të tuberkulozit. Sipas shefit Suma, përhapje kësaj sëmundje paraqitet alarmante tek moshat e reja, ku ka pasur edhe raste të humbjes së jetës. Tuberkulozi është një sëmundje ngjitse, e cila ka një incidencë të lartë në rrethin e Shkodrës në krahasim me qarqet e tjera. Tuberkulozi është më i përhapur në moshat e reja, ka një incidencë të lartë në këto moshat, grup moshat 15-24 vjeç. Kjo tregon që tuberkulozi nuk është në shtukje, pavarësisht që ne po mundohemi ta kurojmë dhe ta ndjekim sipas rregullave që na ka përcaktuar Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe Ministria e Shëndetësisë. Në qarkun e Shkodrës bëhet për 40 raste të reja në vit, mesatarisht. Fatkeqësisht, të vitet e fundit kemi pasur, bile dhe moshat të reja, janë kryesisht njerëz që janë të abandonuar, njerëz që kanë smundje të tjera shoqëruese dhe të cilat tuberkulozi ka rënduar më shumë gjendjen, duke i quar në vdekje. Ndërkohë, të gjitha medikamentet edhe shërbimi mjekësor ofrohen falas për të sëmurët me tuberkuloz. Mjekimi i tuberkulozit është falas, vizitat janë falas dhe njerëzit janë të lutur të vinë sa kurdoherë që ato mundën për të bërë kontrollin në spitalin e smundjeve të mushkërive në Shkodër, kur sidomos smurët që janë me smundje kronike pulmonare, të smurët që kanë më shumë se 2-3 javë kohë, dhe të smurët që kanë edhe smundje tjera shoqëruese, por që kanë kohë si diabeti, smundjet kardiovaskulare e tjera. Tuberkulozi është një sëmundje ngjitse që zakonisht prek mushkërit, por nga një herë mund të prek edhe organet të tjera, si trurin, veshkat, kolonën vertebrale apo dhe organet të tjera. Mikrobi tuberkulozit përhapet nga njëri u i sëmur me anë të ajrit kur ai kollitet, teshtin apo edhe qesh.